Në këtë panajër, 50 kompani pjesëmarrëse ofruan mbi 150 vende të punës. Pritet që një numër i konsiderueshëm i studentëve të Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj të gjejnë punë. Njërë nga këta është studenti Endrit Tasholli. Falë ti panajir dhe mund që organizim nga studenti, sot unë kam në shkruajt marvej kontrat, kam shkruajt kontrat me kompanin Anebe Balir duke u punësuar si arkitekt. Është një mundësi mjaftë mirë për studentat e universitetit, si që përshjet janë rrëth 50 kompani të ndryshme nga aspektet të ndryshme, programet të ndryshme, ku po mundësojnë punën e studentave edhe praktiken me pagje studentave. Rektori Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, Agron Bajraktari, tha se ky është viti i dytë i organizimit të këtij panajiri dhe se interesimi studentëve për të marrë pjesë është dyfishuar. E për organizimin e tij, ai e ka falendëruar organizatën gjermane Gizi dhe kompani të tjera nga Kosova. Me këtë panajir, studentët tan, i studentët tan, po kanë mundësi që të takohen me kompani të ndryshme, të cilat janë kanë marrëveshje bashkëpunimi me universitetin tonë dhe kanë mundësi që të aplikojnë, të njihen me vendet punës, të aplikojnë për punë dhe të gjejnë edhe një vend të punës. Ku takohen tash kërkesa e bizneseve dhe oferta e universitetit dhe universiteti i bën programet në harmoni me bizneset duke pa nevojat, dëshirat, kërkesat e bizneseve e jo të bëj programe për vetë vetën. Kuadrët që dalin nga ky universitet janë kompaktibil me ato që ka ofrojmë ne. Tash, shkruhet pyetja sa janë të përgatitur, natyrisht që ne duhet bashkarisht të përgatitim gjithë këta studentë që në të ardhmen të jenë pjesë e jona dhe të kontribuojnë për gjithë shoqërinë, jo vetëm për kompanitë tona, por për gjithë shoqërinë. Përfaqësuesit e bizneseve pjesëmarrëse në këtë panajër vlerësuan se kjo është një mundësi e mirë për bizneset që kërkojnë punëtorë të profileve të ndryshme, por edhe për studentët të cilët kërkojnë të punësojnë.